Muslimani duhet ta përkujtoj edhe një send. Kur musibeti, kur sprova është në çështje të kësaj dunjoje, ti jep sa bërlëk vetë vetës duke i thonën elhamdulillah që musibeti nuk i kam në fej. Elhamdulillah që Allah osu në ka sprovu në dinin tem. Sepse çdo sprov që nuk është në din, në fej, në iman, në besim, është shumë e lehtë me iznin Allahut azza wa jall. Por se çfarë me u bë sprovave që janë në fej, kur Allahu azza wa jall dikan prej udhës së drejt xhenetit e devion e kthen ka rruga e shtremt që të çon në xhenem. Çka më bë dikujt që Allahu azza wa jall e sprovon që prej rrugës së imanit me devion në rrugën e kufrit dhe shirkut dhe dalaletit. Allahu azza wa jall ka mujt çdo kënd me sprovu me këtë sprov, duke na përfshi edhe neve këto. Ama elhamdulillah o Zot që neve na ka mbrojt nga kjo dhe sprovat na e ka dhonë në çështjet e dunjos që vinë e shkojnë, që nuk i marim me vete, që i lom pas shpine me qëllim për përmendi këtë, që nuk i marim me vete, si shtot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njërin deri tek varezat apo të vdekmin deri tek varezat e përcjellin tre elemente: pasuria, e vladi farefisi njofësia, dhe treta punë të mira. Të dyja të trastojnë, vetëm njona hinë me të në varë. Nësë Allah të ka sprovu që të ka marën dikam prej farefisit, të ka sprovu që të ka marën madhen, ama të kalon punën e mirë, su i elhamdulillah, sepse që e ka me hinë me ti në varë. Sot për nga me i thësërem, deri të këvorët vinë, e vladi hikë, edhe baba hikë, hikin krejt, e vorosin edhe shkojnë, edhe madhe nuk vjen me ti në varë, shpia e madhe nuk banë dobi, keri mirë nuk banë dobi, pare që i ke palut, lanë, trastajnë, nuk krym punë mo. E ti, për ato mërzit e shpamas, e kur vjen puna e dinit se ki gajnë aspa. O vlezër, e kundër ta duhet të jetë. Ajo që neve na nevojitet, ajo që neve na kryen punë, është imani dhe besimi. Dhe çdo e kur ti kemi sprovat jashtë imanit dhe besimit në çështjet e dunjos, themi elhamdulillah, sepse unë në varë me vete kam e marë imanin dhe veç imanin më duhet mu. Tjerat si të bonë, si mos bonë, shnash, ta kemi imanin dhe besimin. Edhe që gjithë besimtarë duhet të marrin mësim dhe yrnek nga disa besimtarë të mirë që janë pak më shumë, që kur kanë sprova dhe telashe, thonë qofshim me iman, qofshim me besim. Kjo nuk është rastishme. Kjo fjalë është fjalë e madhe që rjedh nga besimtarë të mirë dhe devotshëm. Çka thot ai? Unë qofsha me iman, pse ku me të pa e vlat, nuk hinë gjenem. Ajo sprova është qajmë, mërzitemi pa, ama nuk him gjenem se na ka ndru jetë e vlade. Nuk him gjenem se kemi u bdunjon. Nuk him gjenem se na ka ardhë një smundje. Me rëndësia që na kemi iman, sepse nëse s'kemi iman, ta na të mirat e kësoj dunjoj e mi pas, vallaj gjenemi s'hik. Nuk t'hik gjenemi, ta na të mirat e kësoj dunjoj e mi pas. Ama nëse s'ki iman, nuk ban dobi, nuk ban fajde. Sepse gjitha ato kanë me trahtu. Për këtë shak, qafira në ditën e gjikimi, që kanë me thonë? Ja lejteni kun të të raba, e si kur të shakon dhe. Kështu kanë me andru, kështu kanë me vajtu, kanë me thonën vetë, ja lejteni kun të të raba, e si kur se të kisha qenë dhe, i cili dhe sot nuk jep gjevab dhe logari. Pse? Sepse janë mashtru me të mirat e kësoj dunjoje, sepse nuk ja kanë ditë vlerën imanit dhe besimit në Allahun subhanahu wa taala.